Ciao, poi vado a fare il sapore. Cancia fuori, la stringa. La stringa. A mirà, e dice la che ho portato a me? Se passi una fame adesso. La fame a Io. La fame mi sta facendo il panico. Po si ka fjetur ajo? Mrap s'ka fjetur gjithmonë. Mrap s'ka fjetur? Kam zi edhe gjithmonë. Ajo, sa të brea? E. Sa të? Jam lodër unë. E, ka bura shpia, o ti gotë. Nuk jam lodër unë. He, dhe të bajt pa? Filoj shëri tani. Jo, më shërë shërë shërë. Krimi godet sërish në familje. E ke parat... O, Igli, e ke parat të i kur doli i herë. Që doli... Sa e madhe ka qënë ajo. Kur si kësha urë me montrat... E po që po bajqi. O, Igli, o, si... E të di që kjo është që... U, e kopa. E për në të të këshyrë. Kume që ishte? Një pjot, veç. Që be, be ma? Se më gatroj shepër, ja dorë dhe të djetë më banë. Pjot kishën da. Me dorë një god, një pjot. O vla! Sa i poshtë edhe ti, e? Vajte, da i që ndave nga kjo, vajte ka pe vlonë, da i poshtë edhe ti. Sa kam ka vlonë? Jo, më së më kapë. E ka kapër, ja, për të këtë. Që do boni me gjënë me patate? A vlonë? Lola, po që do bënë, ke? Po që do bënë, ke? O, qa lukë. Që do bënë? O, zberati. O, që do bënë, ke? Shprej e vërte, o, zberati. Po që do bënë, ke? Po që do bënë, ke? Ke? Ha? Ke të bënë? Baklava. Si baklava? Për zotë. Ja, baklava ka. Kama po s'kena shërbet. Pa për vitari. Kama më qitë muhe për mi. Kja prej kry, kja prej drejsh. Kja prej trun, kja prej... Trun të kallu. Vashtë më spret duhet ti. Kush? Ti. Apo të dhina? Shumë si ke mogë për ty. Apo të dhina? Ja. Shka po full, pra? Shqetsohen për banorë, për së bjen një më dëmë. Për e gjëna, për më dhina, që po shqetsohesh. Kam hamë me vlora si e. Po vlora me pre patate një. Qështë? Kam hamë dhe në takë më spret gjishtat me thikë. No, bre, se? E janë i za me kajtë. Më s'kesh, o ty. Po pëse na gjuh me bukve? Po që, më s'kesh. Më gjuh një të një... Zdjetur. Asë më su lezata, po si të kujtë të apaj me që të thikë. Një pës për lezata. Shtrik, ja me shtrik. Iga, iga, më të ndurë. Spejt si kesh, shë boja nëjna. Pse? Te i grinë që e pëtarime. Se? Dhe nuk grinë për tava ashtu, më si grinë t'i lerë, se i bëjnë vetë. Për janë që është afti ndroj Angelina? Shoki i mërë për i ka nëjna. Që është afti janë dojë kurosë? Hajde, janë të hekurosur. Do e hekurosur. Hajde hekurosur. Ha, hajde hekurosur i ve vetë në putit për të hekurosur. Po hajde pro, mija, ku janë? Marra, Angelina, më kemë mundësi i marrë pak më në një. Irda, ta një unë. Kam sire? Po. Po, të di. Zharveni janë, të rëgoj. Ora, atje të lavanderia i ke, të ko... Të garderoba. A ke mundësi mi e kërës kështu një për që shaf, edhe mi një shtru të hëtjeti para se me e pastru? Jo, mi s'ke të shqit a kështu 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 a Mira, no que chocan chicos.
banjo dhe kam kushesi. Por dira alla tyre. Zbraza.